Koalicionit aktual dhe ka në për, është në përkraje, sidomos në Prizren dhe komunat e tjera ku do që kemi, jemi në tri kemi komuna, prezencë. Në tri komuna jemi bashkë me listat e Lëvizjes Vendosje, është komuna Prizrenit, Pejës dhe Klinës, derisa ne Istok dhe Pej garojmë vetë me kandidat për asamblen komunale. Po, qka ju lidhë me kryeministin Kurti veç që e keni shef qeverie, kështu pasi keni qenë nga, themi kështu, nga kjo pjesa e komuniteteve jo shumicë, shumë kritik për pjesën, klasën tjetër politike, kështu, pasi komitetet jo shumicë, kemi pa të subordinohen dhe i pushtetit, kushdo që është aty. Po, unë një mësu me këtë faktin që komunitetet duhet jenë pa tjetër me shumicën, për te i gjdo ideje... Ma për... dhe dhe shumica ju gjelozante, se thështë komitetet jo shumicë të rjetën pushtet. Po, ka edhe nga ato, besoj që shumica e subjekteve politike të komuniteteve kanë qenë kritë kohën e pushtet, mirë për gjendja komuniteteve nuk është e mirë. Dhe kjo është një rëndër arsyet pse edhe unë kam refuzu të jem në të kaluarën në ato qeveri, po besoj që kritë këtu jenë të kaluarë. Aktualisht jemi këtu ku jemi, unë jem ministri i qeverisë Kurti dhe angazhohem në baza ditore në përmirësimin e jetës qytetarëve, tu për pas për bazë edhe përmirësimin e jetës qytetarëve të cilët unë i përfaqësoj dhe komunitetet e tjera të ngjashme me nevojë. Do të vazhdoni pra vetëm me vetëvendosjen. Absolutisht, po. Nuk do të ndroni ka. Absolutisht. Në Kosovë, ndërkohë, që lidhet natyrisht edhe me digasterin tuaj, ka një kërkesë për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Derisa lidhur me këtë, ka pasur një deklarim të Zotit Kurti që ishte elaboruar shumë për të zbërthyer ai kuptimi edhe mes rreshtave, mesazhi mes rreshtave, se kishte thënë në Kosovë nuk mund të ketë një asociacion jetnik, pra është domosdoshme të integrojmë të gjithë qytetarët pa dallim etnie. Duke qenë edhe pjesë e komiteteve jo shumicë, ka një tendencë që ky asociacion të bëhet multietnik, apo cila është çështja që mund të zbërthehet nga kjo deklaratë, pasi hyn edhe në përgjegjësitë e digasterit tuaj. Për deklaratën e Zotit Kurti është mirë të pyetë Zoti Kurti, kryeministri Kurti, dhe besoj që jap interpretimin më autentik. Sa i përket asociacionit të komunave, absolutisht, sa i përket asociacionit të komunave serbe, unë këtu mund të jap një mendim timin si politikan, për shkak se ndërlidhet shumë me ministrin tonë, por nuk është se ka edhe as ndërlidhje. Po, në momentin e formimit, nëse ekziston. Për ministrin suaj, jo okay. Më shumë do ishte administrator. Kosova është shtet multietnik. Edhe në një shtet multietnik nuk mund të kemi asociacione një etnike. Do thotë ky është edhe parimi kushtetues i vendit tonë. Shto këtu edhe mendimin e gjykatës kushtetuese për asociacionin e komunave serbe. A është një veks, a do pajtohesh ju që të jeni pjesë e një asociacioni multietnik? Si, apo shkon thjesht zgjidhja e kësaj kërkese drejt kësaj forme? Është shumë fantastike kjo, japet një deklarat nga kryeministri, dhe mandej ka disa interpretime ku nuk ka shpesher edhe ndërlidhje.